Roland, kisha dy pyetje. Kush është Partia Demokratike sot, sipas teje? Dhe sa të moralshëm e sheh këtë aliancën e re, nëse mund quhet aliancë apo bashkim mes Sali Berishës dhe Gazmend Bardhit? Dhe sa do ta forcoj kjo opozitën? Situata praktike, nëse do të kishte gazeta, ose tani gazetat janë shtuar nga qarkulli, do kishte vetëm një titull me një fjalë: dram. E që mëndohë në partinë demokratike është dram. Dhe ne du të kuptojmë që nuk është dram vetëm saj partije, si për edhe shka 100.000 antarë, si të sot. Por është dram e opozitarisë. Shqipëria politike viti 2023 nuk ka opozitën që bëtë, dhe ky lloj shpartallimi është ndihmon që qeverisjat, edhe pse bën kapime, të ndjehet komod. Jo vetëm që nuk është e moralshme i ashtu quajtur i deputetëve në drejtimin e zotit Barti, por është një thjesht një tentativë për të bërë kalkulim mekanik që aty ka as sinqeritet, mendoj unë, as dëshirë. Por ka një qëllim të përbashkët, paktën